A e përdori Muhamedi fen për interesin e ti personal? Për këtë pyetje ka këndvështrime të ndryshme, pa dyshim që muslimanët besojnë se ai ishte një profet i Perëndis. Ndër ata që nuk e pranojnë Muhamedin si profet, ka disa që pretendojnë se ai ishte i vetëdijshëm se po i mashtronte njerëzit. Ky grupim besojnë se ai ishte një mashtrues që i manipulonte njerëzit në mënyrë që t'i shërbenin atij. Unë personalisht besoj se Muhamedi me të vërtet besonte se ishte profet. Kriteri që përdor në këtë rast është i njëjtë me kriterin që përdor për të vlerësuar edhe krishterimin, ose çfarëdo lloj këndvështrimi tjetër. Unë besoj se nëse një person është i gatshëm që të vdesë për ato që thotë, me shumë mundësi i beson me të vërtet ato gjëra. Me fjalë të tjera ka shumë pak mundësi që gënjeshtarët të bëhen martirë. Në këtë botë ka shumë gënjeshtarë. Nëse dikujt i vendosni armën në kokë për një gënjeshtër që ka thënë, në përgjithësi një gënjeshtar e pranon se ka thënë një gënjeshtër. Njerëzit që janë të gatshëm të vdesin për pretendimet e tyre, në përgjithësi janë njerëz që e besojnë fuqishëm atë për të cilën po vdesin. Duke u bazuar në numrin e betejave luftarake që mori pjesë Muhamedi dhe duke marrë në konsiderat rrezikun me të cilin ai u përball, unë mendoj se ka menduar me të vërtetë se ishte një profet. Pra unë nuk besoj se Muhamedi po e përdorte Islamin për interesin e tij personal. Megjithatë ka shumë pjesë në Kur'an dhe në hadithe që na vërtetojnë për te çdo dyshimi se shpalljet e Muhamedit ishin të ndikuara prej dëshirave të tij. Më lejoni t'ju jap 4 shembuj. Shembulli i parë është surja En-Nisa, surja 4 vargu 3 në Kur'an. Aty thuhet se muslimanët mund të martohen me 4 gra. Në këtë varg lexojmë: "Në qoftë se friksoheni se nuk do të jeni të drejtë ndaj bonjakëve, atëherë martohuni me ato gra që ju pëlqejnë, me 2, 3 e me 4." Por nga hadithet e Buhariut dhe prej shkrimeve të tjera dim se Muhamedi pati së paku 9 gra në të njëjtën kohë. Në vazhdim po lexojmë nga hadithi me numër 284 i Buhariut. Transmeton Enes bin Malik, profeti i viziton të gjitha gratë të tij brenda një nate dhe ai kishte 9 gra në atë kohë. Pra përse mori më shumë se 4 gra Muhamedi ku Kurani thotë se burrat musliman mund të martohen vetëm me 4 gra? Në lidhje me këtë fakt, Muhamedi mori një shpallje të veçantë. Ai mori vargun 50 të surës El Azab, të surës 33 në të cilën thuhet se ai dhe vetëm ai mund të ketë sa gra të dojë. Në këtë sure lexojmë: "O ti pejgamber, ne të kemi lejuar gratë, të cilave u ke dhënë shpërblimin e kurorës dhe ato që me ndihmën e Allahut hynë në posedimin tënd, robreshat e luftës dhe bijet e haxhës tënde, bijet e hallave tua, bijet e dajes tënde, bijet e tezeve tua, të cilat kanë migruar si ti dhe një grua besimtare nëse ajo ja fal vetëm pejgamberit dhe nëse pejgamberi dëshiron të martohet me të, duke qenë kjo vetëm për ty e jo dhe për besimtarët. Se di për ju, por kur tipi i cili është duke marrë shpalljet fillon që të marrë privilegje të veçanta për vete, do më thënë më shumë partnere për seks se kushdo tjetër, unë bëhem të mërësisht dyshues." Shembulli i dytë është rasti i martesës së Muhamedit me nusën e djalit të tij të adoptuar. Muhamedi pati një djalë të adoptuar që quhej Zeid, i cili thirrej Zeid bin Muhammed, do me thënë Zeidi i biri i Muhamedit. Një ditë Muhamedi i shkoi në shtëpi për vizitë dhe u prit nga gruaja e Zeidit, Zenepja, e cila ishte shumë e bukur, dhe në ato momente kishte veshur shumë pak rroba. Kur Muhamedi e pa, supozohet se mori një lloj shpallje që i thoshte se do të martohej me të, edhe pse ndërkohë ajo ishte e martuar me djalin e tij të adoptuar. Pas kësaj Muhamedi u largua nga shtëpia e Zeidit duke lavdëruar Allahun. Zeidi e mësoi këtë gjë, pra që Muhamedi kishte pëlqim për gruan e tij dhe rrjedhimisht u nda nga ajo, në mënyrë që me atë të martohej Muhamedi. Muhamedi ishte i shqetësuar se çfarë do të mendonin njerëzit nëse ai martohej me Zenepën, dhe përsëri ai filloi që të merrte shpallje që justifikonin këtë martesë. Ky është momenti kur merr vargun 37 të surës El Azab, të surës 33 të Kuranit në të cilin thuhet se nuk ka asnjë problem që të martoheni me gratë e divorcuara të djemve tuaj të adoptuar. Në këtë varg lexojmë: "Përkujto kur i the atij që Allahu e kishte shpërblyer me besim dhe ti i patë bërë mirë. Mbaje bashkëshorten tënde dhe ki frikë nga Allahu, e ti e mbaje fshehtë në veten tënde atë që Allahu do ta zbuloj dhe u friksohesh njerëzve, por më e drejtë është që ti friksohesh Allahut." E pasi që Zeidi e kishte vendosur atë që kishte menduar ndaj saj, ne ta kurorëzuam ty atë, e për të mos pasur besimtarët vështirësi në martesë me gratë dhe të adoptuarve të tyre, kur ata heqin dorë prej tyre. Gjatë gjithë jetës time nuk kam takuar asnjëherë ndonjë njerëz që merret me këtë lloj problemi. Nuk kam takuar asnjë njerëz që merret nëse duhet të martohet apo jo me gruan e divorcuar të djalit të tij të adoptuar. Pra ky varg nuk ka asnjë qëllim tjetër veç se të justifikojë atë që bëri Muhamedi. Shembulli i tretë është rasti kur Muhamedi tradhton gratë e tij.
Një nga gratë e Muhamedit, Hafsa, një ditë erdhi më herët në shtëpi se herët e tjera dhe e zuri Muhamedin në shtratin e saj me një grua tjetër. Ajo e kapi në shtrat me skllavën e tij, Marie Kopten. Duke u përpjekur që të shmangte konfliktet e mëtejshme, Muhamedi premtoi se ai nuk do të kryente më marrëdhënie seksuale me skllavën e tij. Por më vonë Muhamedi rifiloi që të kryente marrëdhënie seksuale me Marien. Si e justifikoi ai marrëdhënien e tij seksuale me Marien kur ishte betuar që nuk do të bënte seks me të? Ai mori një shpallje tjetër. Ai mori vargjet 1 dhe 2 të surës At-Tahrim të surës 66 të Kuranit ku Allahu thotë: O ti pejgamber, pse ja ndalon vetes atë që Allahu ta lejoj? A kërkon me të pajtimin e grave tua? Allahu është më katfalës, më shirues. Allahu u ka përcaktuar juve zgjidhjen e betimeve tuaja. Allahu është kujdestari. Bini re se Muhamedi betohet se nuk do të kryej më seks me skllavën e tij. Më pas ai e thyen betimin që ka bërë dhe fillon të kryej përsëri seks me të, sepse Allahu i thotë që ta thyej betimin e bërë. Duket shumë interesante. Shembulli i katërt është rasti kur Muhamedi dëshiron që të dëboj një nga gratë e ti. Një prej grave të Muhamedit ishte një grua që quaj Salda. Pasi Salda u plak, ajo u bëjo tërhejse dhe jashtë zakonisht mbi pesh. Për këtë Muhamedi vendosi që të ndahej prej saj. E tmerruar se do të braktisej në pleqëri, Salda hartoi një plan. Ajo e dinte se gruaja e preferuar e Muhamedit ishte Aisha dhe se Muhamedi dëshironte që të kalonte shumë kohë me Aishën. Kështu që Salda i thot Muhamedit se nëse do të vazhdonte që ta mbante si grua dhe nuk do ta braktiste, ajo do t'ja jepte natën e seksit që i takonte asaj, Aishës. Kjo marrveshje i lejonte Muhamedit që të kalonte me Aishën dy fishin e kohës që kalonte me gratë të tjera. Muhamedi ishte i kënaqur me marrveshjen dhe po ashtu i kënaqur ishte dhe Allahu. Allahu lëvdon Saldën në vargun 128 të surës An-Nisa, të surës 4 për zgjidhjen e dhënë, edhe pse ishte e detyruar që ta bënte këtë gjë pasi Muhamedi do ta flakte në rrugë. Në këtë varg lexojmë: Nëse ndonjë grua i friksohet largimit ose ftohjes së burrit të vet ndaj asaj, atëherë nuk gabojnë po që se bëjnë mes vetë ndonjë mbarim. Pajtimi është më i dobishmi. Me gjithë këtë, kooperacia është e pranishme ndër njerëz, por nëse silleni mirë dhe ruheni, s'ka dyshim se Allahu hollësisht është i njohur me gjithçka veproni. Pra mesazhi i Islamit për gratë është ky: Nëse burri juaj do t'ju braktisë kur të jeni plaka, thjesht hiqni dorë prej disa nga të drejtat tuaja dhe lejojeni të kalojë më shumë kohë me gratë të tija të preferuara. Kjo do t'ju ruaj prej divorcit dhe prej braktisjes. Në mënyrë të vazhdueshme, shpalljet e Muhamedit janë në interesin e tij. Kurani supozohet se ekziston përjetësisht në parajsë dhe ndërkohë pjesë të tij kanë të bëjnë më së shumti me plotësimin e dëshirave të Muhamedit se sa të udhëheqin njerëzimin. Madje dhe gruaja e Muhamedit Aisha e vuri re këtë gjë. Tek Buhariu lexojmë se Muhamedi merr një prej shpalljeve në interes të tij dhe Aisha për këtë gjë i thotë: Ndjej se Zoti ju nxiton në përmbushjen e kërkesave dhe dëshirave të tua. Pra, unë personalisht besoj se Muhamedi ishte i bindur me sinqeritet se ishte profet. Por provat janë të qarta se dëshirat e tij ndikuan tek shpalljet që ai merrte.